Shqiptarët e Barit, koalicioni vlen duket se ka kundërshtar më të fortë ndër shqiptarët në Maqedoninë e Veriut se sa ndër ata që duhet të ishin në të vërtetë opozitarët tuaj. Thën këtë, i bashkohem asaj që sapo përmendët faktin që Ali Ahmeti ka maksimizuar votat e tij duke pasur në grup edhe entitetet e tjera. Po nga Maqedonia e Veriut, dikush më ndihmoi të bëj një pyetje të tipit: kur ju zgjodhët kryetari Gostivarit, a nuk u zgjodhët gjithashtu edhe me votat e etnitetit turk? Pa tjetër që po. Zgjedhjet lokale janë diçka tjetër dhe zgjedhjet parlamentare janë diçka tjetër. Këtu gati se nuk ekziston komun, bashki urbane në Maqedoni që fitohet vetëm me votat e shqiptarëve, është e pamundshme. Dhe kushdo që ta thot gënjen. Do më thënë, unë nuk them pse zotri Ahmeti e ka bërë këtë. Edhe ne kemi tentuar që partin demokratike turke ta marim me ne. I kemi dhënë një ofertë. Po ato nuk mundeshim ne të afrojmë partis demokratike turke atë që mundeshe zotri Ahmeti. Do më thënë, përveç ofertave në numër të deputetve, ne nuk mundeshim edhe diçka tjetër të afrojmë dhe ato vendosën të shkën me zotri Ahmetin. Unë e them, jo partit Boshnjake dhe Rome. Vetëm partia turke të ishte me ne dhe me sasi votash ne do ishim shumë para frontit europian. Të gjitha partit shqiptare, romët, boshnjakët, vetëm partin turke të kishim. Kjo është shumë legjitime. Unë flas për legjitimitetin e votës shqiptare. Nuk flas pse kanë votuar romët të fronti europian. Kjo është edhe ne mund se kemi marrë një sasi shumë dvogël. Po ne kemi marrë po thuaj se 1-2% të votave të romëve, boshnjakve dhe turqve dhe ato e kanë marrë në mbi 95%. Këtu është dalimi. Ne thiremi në legitimitetin shqiptar, që nuk do të thotë se nuk e kishim marrë partin turke. Bile, e them me plot përgjegjësi, kemi tentuar ta marrim, por ato vendosin që të shkojnë me frontin evropian dhe me zotin Ahmet. Megjithatë, fronti evropian nuk po gjen paqe në këto situata, duke u shprehur hera herës që duhet të ishin ata në koalicion me VMRO-n, për të cilën ishin shprehur më herët që nuk do bënin kurrë një marrëveshje, për sa kohë që ata duken që janë një parti që nuk zgjedh Evropën, por të kundërtën. A keni ju një garanci për t'i dhënë edhe ndërkombëtarve se qeverisja juaj me VMRO-n nuk do të shkoj në krah të kundërt me Evropën? Dëgjoni, zotri Ahmeti, unë e kam përsërit disa herë se është politikan me përvojë dhe unë e di se ai ka telashe sinqerisht edhe prej partnerëve të koalicionit që i ka brenda, ato thashë janë instalime të partive të cilët te çdo parti prej nesh kishte instaluar njerëz vetë dhe tash i ktheu me vete sepse ishte në zor të madh. Unë mendoj se zotri Ahmeti ma shumë e ka të përgjegjësia, ju garantoj, se disa funksionarë të BDI se kanë keq përdorur pushtetin dhe tash do jetë periudhë e cila do tjetë betejë e ashpër me krimin dhe korupcionin. Ju garantoj se zotri Ahmeti sot t'i thuhet shko në opozit pa pasoja, ju garantoj se e pranon, bile i bëhet qefi se edhe duket se është i lodhur në çdo aspekt, sepse e vërtet 22 vjetë të qeverisish është vështirë dhe është e lodhshme. Kështu që ato as pak nuk e kanë për legitimitetin apo diçka tjetër. Thjesht e kanë prej zorit që vjen një periudhë, pika e parë e programit ton që e kemi dakorduar me VMRO-DPMN-n është integrimi i vendit në Bashkimin Evropian. Dhe ky është fakti pamohushëm. Garancë më e madhe për këtë jemi ne si vlenë.